E fillojmë edhe këtë gjumë me emrin e Zotit si krejt, si të gjitha gjumat që i kemi zakon me fillu me emrin e Zotit, ma dje gjitha punt që i fillojmë jetë i fillojmë me emrin e Zotit, të mështetun në Zotin e gjithësis dhe të motivuar nga shpërblimi dhe sevapi që Zotit ka premtu gjitha të njëzve që bëjnë mirë në këtë botë. Krejt selamet e përshëndetit e uratat tona janë për matë mirin e njerëzimit Muhammedin Aleyhisselam, familin e ti, shokët e ti dhe gjithë muslimant. Veçanërisht këtë gjumë lutemi për vëllezërit tonë në Palestinë. Njeriu mundet mos me pas kushte, mundet me kufizuar rrethonat në disa situata, po gjendja shpirtënore, ndërgjegjja e ti do të me funksionu për herë, për ndryshe, cenohet njerëzoria e ti. Besoj që një pjesë e madhe botës sëtë janë lakoreq në kuptimin e njerëzores tyne, për balë gjitha tyne viktimave, gjitha ta fëmi, po i specifikoj gjithmonë fëmit dhe gratë, si qenjet e pafajshme, që në asnjë variant nuk ishtë dashtë ata me kanë njerëzit që e paguin fakturën e luftës. Një njeri që besën se duhen mu vra fëmit në luft, a i nuk o njëri, të ma onë gjdo njëri besoj se ishtë dasht me kanë kunder, vrasis të fëmive në bot, në qëfar do konflikti që ndodhë në bot. Bile ishtë dasht, po thamë edhe njëherë, ndërgjegjja ti, mos me lanë rahat atë, që të reagoj, do më thonë, format legjitime sigurisht, format më të mira, për balë vrasis edhe qoftë një fëmije ku do në botë. E mos flasim për numra, po flasim për numra maramens. Flasim për vetëm këtu ditë dikon për 260 fëmijë të vranë në Palestinë, vetëm konflikti i funit. Nën pretekstet të ndryshme, nën arsyetimet të ndryshme, që atë lëndon mas shumë ti, është që këta fëmijë, dhe më thonë, po vrahen me mbështetjen e madhe të një pjesët botës demokratike, që faktikisht ka bu ligje, ka bu nene, ka konventa ndërkomtare për e drejtët njeriu, ka konventa ndërkomtare për drejtët e fëmijëve, të grave, gjitha strukturave të shoqërisë. Që na jep neve një sinjal që ne duhet me kultivu në besimin tonë, në xhamiat tona, në komunitetin tonë, kudo që t'jemi, se krejt konventat, ligjet, normat, rregullat që i kanë bo njerëzit, është mirë që i kanë bo. Edhe janë për admirim që ekzistojnë konventat, ekzistojnë ligjet, ekzistojnë të drejtat e njeriut, njërë të përgjithshme. Por, krejt to rregulla, krejt to konventa që i mbrojnë lirit dhe drejtat e njeriut, nëse nuk monitorohen, nëse nuk kontrollohen nga një ndërgjegjje pastër njerëzore, ato nuk kanë ndonjë vlerë, ato jesin pa vlerë. Qa kemi folë, na qëto në Zvicër për Ukrajinën, dhe më thonë, une me sa herë këmë përmenë Ukrajinën, lufta në Ukrajinë, e dinin e për shkolla, ju kanë folë edhe fëmijëve, është një luftë e drejtë, Rusia, Putini, Muhabete. Edhe normal që u konë mirë që këna folë, sepse na këna logari që është një agresion i Rusisë mbi Ukrajinën. Po interesant është kur të vinat e Palestina dhe Izraeli, bin këto fa regula, shabëden, tani këtu du të me heshtë, sa të mund është mos me folë, atën, me folë është rëzik, me postu është rëzik, dyqysh, tani, sigur, bin këto regullat krejt, këto normat, kjo ndërgjegja njëzore, që faktikisht maheret ishte funksionale, tash, këtë futet në hije, për ata, edhe njëherë po thamë, është jashtëzakonisht të rëndësishme, ligjet, normat, madje edhe tekstet e shajta, për hirtë korreksisë. Ato kanë kuptim kur me to bashkëveprën një ndërgjegje pastër njerëzore. Kur rënohet ndërgjegja, do më thonë, edhe tekstet fetare mundën mu keshë përdorë. Gevizen, auf Deutsch, që ajo ndërgjegja, kur ajo një losët, do më thonë, edhe tekstin e shajt mundët me deformu. Na i kemë sërbët i kemë shamblin matë tipik, matë mirë, kur pushteti, politika përdor fenë me mytë njerëz. Edhe konflikti funit në veri, që shë keni po ju tonë, ajo është një kishë, është një manastir aty, dhe më thonë, shërët një pytje, qka i duhet një manastiri 5 milion armatim?
me luftu me një shtet. Do më thonë aty u konë një pop, u konë një klerik fetar, i cili nuk e ka kundështu të pakten, minimumi se ka kundështu që atë gjest. Po jam i bindu që aje ka stimulu, bilin rastin e... Edhe do më nështë një rast tipik kur nuk është se Biblia, nuk është se libri shajt, thët me mytë njerëz. Thët ideologjia ti, thët interpretimi i ti, thët spjegimi i ti, a kuptani? Është shumë më rëndësi me bë dallimin mes fesë dhe ideologjisë. Feja është fjalë e Zotit, ideologjia është interpretimi i juni, është koncept i njeriu për, si më thonë, mi realizu ka njëherë ato egot edhe atë pjesën shtazarake të ti. Nuk është problem feja, është problem njeriu me ndërgjegje të prishën. E tash, kur kena një njeri me ndërgjegje të prishën, ai gjithmonë, si më thonë, atë pjesën e shfrenimit të ti, dhe gjenirimin e ti, etjen e ti me mytë njerëz, etjen e ti me mytë fmi, ka më mundu tani gjithmonë me mlu me një petk. Ja ka me kom petk fetar, ja ka me kom petk nacional, ja ka me kom petk ideologjik, nuk është më më rëndësi qëfar petku. Petku vetëm, se me thonë, është kamuflim. Kështë na, nuk do të me gjutë topin të petku, po na do të më këthy të njeriu. Problemi është të njeriu. Të njeriu, një njeri që mytë fmi, qëfar dë fejet ketë, qëfar ideologjie ketë, në petku në kujtë dë qovë që thiret, na tonë du të me besu, që aje njeri prishun, për ndryshe, jetoj me një botë, ku do më thonë, gjdo dit, gjdo sekund vdesin fmi pe jurije, gjdo sekund vdesin fmi pe granatave, e ajo që më lëndon mu personalisht se hoqë mas shumë ti, është që ata fëmijën të pafajshëm, edhe ata kanë pasif me bojetën, do më thonë, e tyne normal, dhe këtu, si më thonë, miritën, kjo munafiklëku i, edhe i media u ka pak, mi e thonë drejten, e këshyra një kanal të televiziv dëveneve tona. E ka thirë një kryrabin në emision aty me të regu që apëndohë në Izraele me spjegu obdjen, edhe këtë në regull është historia jonë me hebrejt, na shqiptartë dumi me qenë krenarë që një kuj kem strehu hebrejt, kjo është pjesa ma e ndreshme e historisë tonë, sepse ne shqiptartë tradicionalisht i na rështu me viktime, neve gjithmonë na vjen keq për viktimin, edhe kjo është, se me thonë është cilësi e mirë, edhe na du të mu krenu, na heqës du të mi ra pishman që një kuj kena strehu hebrejt, kjo është pe gjonave matë mira që kam bo shqiptartë. Po, tash, qërë, për shumë, ku t'i bën nervat, edhin ku t'plos filmi. Ai, kry rabini, i ka 11 fmi, po i ka do matri të ndoj një trej ka morë në studio aty. Edhe gazetarja i thët, kur për i shë këta fmi në tu, s'po mu e marë vetën, po kam shumë emocione. Kry rabini ka vendos me shku në Izrael me luftu, dhe tash kanë me metë këta fmija pa bobë. Këtu edhe tash është një gjendje emocionale. Në regull është, për i me është gjendje emocionale. E këta 260 fëmi që po mytën atje në Gaza, Pela i ka bo këta? Adin, të shkon nerva, që kjo është momenti ku të shkon nerva, dhe mund t'i kanë për këto, po s'kanë për këto. Së është korekt jo? Ajo fëmi, kjo fëmi. Pavarësisht nacionalitetit, pavarësisht në gjyres, pavarësisht fesë. Që kjo është dyftyrësia e njëriut modern, që është që i ka krejt lët i ka të krokodilit. Ska asë një lët për i me, dhe kur si beson që po komë për i me, të rranë gjithë mund të rranë, kur s'din kur po komë për i me, se gjithë mund është dikush mra pa ti, që do më e lun lujen. Normal, për neve është më rëndësi, me rujtë qëtësin, edhe njëzit hebrej që janë zvisër, s'kanë faj për njëzit që bojnë krema tje, e kuptoni, na besoj që i na të qalën këtë vërdritimi, na, ku shumë kanë ngu mu, unë e kom thonë para një 2-3 javë ditë, hala pa konë konflikti, edhe të pëthama pet, kur na s'kena luftu kundër Serbisë për shkak që ata janë ortodoks, na kanë luftu vetëm për shkak se na kanë pushtu tukë, ndë më thonë, jena të qartë, s'kena konflikt fetar, s'kena asin problem fetar, kena problem që ti në ma ke pushtu tukën, ke qitë për i shpije, ma ke pushtu trullin, edhe unë e duna me mbrojt vetë vetën, dhe kjo legjitime, krejt ligjet ndërkombëtare, dhe më thonë, mbrojtja vetë vetës, mbrojtja familjes, mbrojtja trullit, është legjitim, dhe më thonë, gjitha konventat ndërkombëtare.
Nëse keni gabu, ju lutna si mik juvi. Nëse keni gabu diçka, edhe ju vranë ndërgjegjja. Shkon e shitë në do të tuk e këthën e hakun e huj. Se ma mirë është me meti varfun, ma mirë me qitë për i pune e me pas ndërgjegjet pastër, se sa me pas kretë botën e me pas ndërgjegjet në dytë. Që kjo puna e Palestines edhe Gazës atje, kjo është ka zbulon dita ditës, ndërgjegjin e prishun të shumë liderve botënor, të shumë politikanëve botënor, që na folin gjithmonë për ligje, ndërkaq në brendësinë e tyre kanë ndërgjegje të ndytë, kanë ndërgjegje, do më thonë, nëse njeriu nuk reagon aty ku vrahen fëmijët, çfarë do qofshin ata, çfarë do feje poshin ata, është pak e rëndësishme, a i ka një ndërgjegje jashtë zakonisht të ndytë dhe të papastër. Prandaj, letë jetë, prandaj e quajta lakuritësia njerëzore për ballë Palestinës. Palestina është ka ja bënë veç një gjatë mirë, është ka ja zbulën botës moderne, ka njëherë edhe qatë pjesën e dyftërsis, edhe qatë pjesën e ndërgjegjës se papastër. E cila, qëtë lëtë krokodili dikun, e i mshef krimet dikun tjetër. Unë jam shumë i vetëdijshëm. Unë po foli vetëm për fëmijët, s'po foli për partit, s'po foli për ideologjit, s'po foli për grupacionet që janë luft. Për ato ka debat, ka diskutim, mund t'i ish pro dhe kontra është çështje e lirë kjo. Unë po foli vetëm aty ku vrahen fëmijët. Aja duhet me na vrahë gjithë neve, edhe aja duhet me vrahë ndërgjegjen e gjithë njerëzimit. Çështjet tjera janë për debat.